Qof levduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Juftojmë këto momente të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është e diel dhe jemi në javën e tretë të kohës së kreshmeve. Psalmet i marrim nga java e tretë e psalterit. O hy me eja në ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Himni. Dëgjo krijues dashamirës, me lot po të lutemi, ndër agjërimet të shenjta ke themeluar kreshmët. Gjurmues hynori zemrave që nje dobësit e forcave, atyre që kahti kthehen jepu hirin e faljes. Vërtet kemi bërë shumë kate të penduarve jepu më shirimin, e me lav të emrit tënd të dobëtëve jepu shërimin. Kështu trupin jashtë dërmoje në nështroja agjërimeve dhe mendja e përkor t'i shmanget njollës së fajeve. Ndihmo trini e lume, na lejo një nje vetme, për të tu të jenë të fryqme, këto dhunti frenimi. Amen. Antifona e parë. Për lavdin e emrit tënd, o hy gjithë pushtetshëm, eja na liro, na jep kohë për t'u penduar. Psalmi 110, Mesia mbret dhe meshtar. I tha Zoti, Zoti tim, rrinë të djathtën time, derisa ti vë armiqtë të tu shtroj për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd, Zoti do t'a shtrin nga Sioni, sundomi disë armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta, nga krahrori para yllit të dritës, unë të linda. Zoti u përbetua asesis do të pendohet, ti e prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërmon mbretrit ditën e zemrimit të vetë. Në udhtim ujë do të pi prej përrojt, prandaj lart do të ngrej kokën. Lavdi atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Për lavdin e emrit tënd, o hy i gjithë pushtetshëm, eja e na liro, na jep kohë për t'u penduar. Antifona e dytë. O Krisht, qëngji pa faj, gjaku ytë është shmimi i lirisë tonë. Psalmi 111. Vepra të mëdha të Zotit. Me gjithë shpirt do t'a lavdëroj Zotin në kuvendin e të drejtëve, në mbledhjen e tyre. Të mëdha janë veprat e hyjit për t'u shqyrtuar prej atyre që i duan. Stoli e shkëlqem është vepra e ti. Drejtësia ti qëndron në shekuj të shekujve. Unë gre për mendore mrekullive të veta, i mëshirëshëm e mëshirëdhënës është Zoti, u je pushim atyre që e druajnë, kur se haron beslidhjen e vetë. Popullit të vetë ja kumtoj fuqin e veprave të veta, duke u adhuruar pronën e paganve. Veprat e duarve të ti janë drejtësi e besnikri, urdhërimet e ti janë të vërteta, të qëndrueshme në jetë të jetëve, të themeluara mbi të vërtetën e drejtësinë. Shpërblim i dha popullit të vetë, beslidhjen e vetë e bëri të amshueshme. I shenjtë dhe i tmerrshëm është emri i ti. Fillimi i dijes është frika e Zotit, janë të mençur të gjithë ata që veprojnë si pas saj. Lavdia e ti qëndron për amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. O Krisht, qëngji pa faj, gjaku ytë është shmimi i lirisë sonë. Antifona e tretë.
Krishti e mori mbi vete dobësin ton dhe e njohu dhimbjen ton. Këngra krahason me letrën e parë të Shën Pjetrit Apostull, kapitulli 2, reshti 21-24. Vuajtja e vullnetshme e Krishtit, shërbetori të hyjit. Krishti pësoj për ju duke ju lënë shembulin, që edhe ju të ndiqni gjurmët e tia. A i që mëkat nuk bëri dhe në buzët e tia nuk u gjetë gënjim. A i që i fyër nuk hakmerej me fyërje. Dhe i salvuar nuk kërcnoj. Por ja leshon të qështjen e vetë. A ti që gjykon me drejtësi. A i në trupin e vetë i morim bidrurin e kryqit mëkate tona. Që të vdekur për mëkate, të jetojmë për drejtësi. Me vërragët e të cilit jemi shëruar. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Krishti e mori mbi vete dobësin ton dhe njohu dhimbjen ton. Leximi i shkurtër man nga letra e parë drejtuar Korintasve kapitulli 9, reshtat 24 dhe 25. Po, a nuk e dini se ata që vrapojnë në fush vrapimi, ndonë se të gjithë vrapojnë, vetëm njëri e fiton shpërblimin? Ashtu vraponi që të fitoni. Të gjithë atletët i bëjnë vetës shtërngime të mëdha, ata për të fituar kuroren e shkatrueshme, e ne kuroren që nuk shkatrohet. Përgjigja shkurtër. Dritë për hapat e mi është fjala jote. Dritë për hapat e mi është fjala jote. Dritë mbi udhën time është fjala jote. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Dritë për hapat e mi është fjala jote. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Kush qëndron në mua, do të sjell shumë fryt. Kënga Virgjërës së Lume, sipas Lukës, ungjilltar kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me harej brohorit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërptoren e vetë të përvuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua, hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjt është emri ti. Mëshira e ti, brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahu të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej i froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar that. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vet. Duke e sjell në mend mëshirën. Si u apati premtuar etërve tan. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Kush qëndron në mua, do të sjell shumë fryt. Lutjet e besimtarve. Lavdi qoftë hyjit i cili popullin e zgjedhur e rilindin nga fara e pakalpshme me fjalën e vet, e cila mbetet për gjithmonë. Ati ti drejtohemi me për shpirtri të përvuajtur. Shikoje, o Zot, me mirësi popullin tënd. Dëgjoa ati but, lutjet të cilat po ti drejtojmë për mbar popullin tënd, që të ketë dëshirë më shumë të ngjihet me fjalën tënde se sa me ushqimin trupor. Shikoje, o Zot, me mirësi popullin tënd. Na mëso që popullin ton, si edhe të gjithë njerëzit, ti duam pa dallim, sinqerisht dhe në mënyrë vepruese, që ta ndihmojmë një ndërtim të përhershëm në paqe e në të mirë. Shikoje, o Zot, me mirësi popullin tënd. Shikoj të gjitha ata që me sakramentin e pagëzimit do të rilinden, që siguri gjallë ta ndërtojnë ty një shtëpi shpirtërore. Shikoje, o Zot, me mirësi popullin tënd.
ti me predikimet e Jonës Ninivasit i bëre të pendohen. Me fjalën tënde mirësisht kthej zemrat e mëkatarve në rrugë të shpëtimit. Shikoje, o Zot, me mirësi popullin tënd. Bëj që ata që pokalojnë në amshim nga kjo jetë, të dalin para gjyqit tënd me shpresë të gjallë në Krishtin, që të gëzohen përgjithmonë në lumturinë tënde hynore. Shikoje, o Zot, me mirësi popullin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shenjtrovë emryt. Ardë mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundem, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hy, ti që je autori i çdo mëshire dhe mirësie, ti që dëftove se shërimi i mëkateve qëndron në agjërim, në lutje dhe në lëmosh, shikoje me mëshirë dëshmin ton të përvujt, bëj që ne të cilët me ndërgjegjen ton të rrihiqemi ka sendet e ulta, me mëshirën tënde të ngrihemi gjithherë ka sendet e larta, në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, i cili jeton e mbretron në bashkim me Shpirtin Shenjtë Hy, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Zotin na bekoft, na ruaj prej çdo së keqeje, dhe në udhëheq në jetën e pasosur. Amen.